Ndërmiq përshëndetje dhe mirë se takohemi. Do të flasim në këtë emision të radhës për Dhulhijhen. Ç'kuptim ka fjala Dhulhijhe? Pra do të flasim për ditët e zgjedhura të Dhulhijhesh. Çfarë rëndësie kanë këto ditë, çfarë pëlqehet të bëhet në këto ditë, çfarë nuk pëlqehet që të bëhet. Cila është rëndësia që i jep vlerën e madhe këtyre ditëve dhe çfarë angazhimi duhet të ketë besimtar dhe çfarë raporti duhet të ketë me Dhulhijhen. Për të njohur më tepër pra mbi kuptimet e Dhulhijhes dhe vlerat e saj, do të kemi shpjegimet e Hoxhës nderuar Ahmet Kalaja. Hoxhë, mirë se vini. Hoxhë, le të bëjmë fillimisht një përkthim gjuhësor dhe terminologjik të fjalës Dhulhijhe. A ka ndonjë historik, ka ndonjë, po themi, ndonjë rëndësi, ndonjë ngjarje me këtë term? 10 ditë që Dhulhijhes, 10 ditë që është Shqip, nuk kemi nevojë që ta komentojmë. Ndërsa Dhulhijhe faktikisht është muaj i Dhulhijhes, ne në Islam kemi 4 muaj të shenjtë, kemi Dhulkadën, ky që do të thonë sapo e mbyllëm, Dhulhijhe, pra ky që po futemi në të. Pastaj kemi muajin Muharrem, që është tjetër, pra janë 3 radhazi, pra Dhulkadë, Dhulhijhe dhe Muharrem. Dhe kemi muajin Rexheb, i cili është mes muajit Ramazan dhe muajit mes muajit Shawwal edhe mes muajit Xhemada. Pra, ky është një muaj, Dhulhijhe është muaj i shenjtë. Pra, vlera e parë ose e veçanta e parë që muaj është është prej një prej 4 muajve të shenjtë. Si përkthim desha të them, pra Dhulhijhe, po ta përkthesh në gjuhë shqipe do thotë muaj i haxhit. Muaj i haxhit, sepse muaji lidhet me haxhin. Po, sepse haxhi nuk bëhet vetëm se në muajin Dhulhijhe. Pra, për këtë arsye edhe fjala dhi do thotë pronari ose zotëria, mbartësi, El Hijhe i haxhit. Pra, për këtë arsye edhe emri 10 ditëshi i Dhulhijhes, pra 10 ditëshi i muajit të haxhit, nëse duam të bëjmë një përkthim, domethënë bukfalisht. Ndërsa në kuptimin fetar janë 10 ditët e para të muajit Dhulhijhe, të cilat përfundojnë me ditën e Arafatit si adhurime, ndërsa me ditën e Kurban Bajramit si le të themi si rit kulminant i këtij 10 ditëshi. Normalisht ky 10 ditësh ka të bëjë me dy gjëra të rëndësishme, ka të bëjë me jetën e besimtarëve në gjithë globin, po ka të bëjë edhe me jetën e atyre të cilët shkojnë në haxh. Pra, ata të cilët shkojnë në haxh në këtë 10 ditësh kanë ritet ose adhurimet më të rëndësishme të haxhit. Me 8 të muajit Dhulhijhe ata shkojnë në Mina, me 9 qëndrojnë në Arafat, me 10 bëjnë tawafin e haxhit. Edhe, dhe më thonë, ruajtjen e kokës, bërjen e kurbanit dhe dhe më thonë, heqin robat dhe kthehen në normalitet. Pra, adhurimet më të rëndësishme të haxhiut bëhen pikërisht në këto ditë, pastaj është qëndrimi në Mina, pra rrinë edhe 3 ditë të tjera në Mina, 3 ditë net ose 2 ditë net, për të plotësuar haxhin e tyre. Ndërkohë që edhe për muslimanët e tjerë në botë, këtë 10 ditë është i rëndësishëm, sepse është i mbushur me adhurime, si më thonë, Zoti i Madh, duke ditë se njerëzit e kanë ëndër haxhin dhe bëjnë haxhin dhe është një kohë që njerëzit shkojnë në haxh dhe një pjesë tjetër mbetet pa shkuar në haxh, Zoti sikur ka kompenson në një formë tjetër që edhe ju që nuk keni mundësi të shkoni në haxh keni një formë tjetër për të arritur shpërblimin e Zotit dhe për të arritur kënaqësinë e Zotit. Për këtë arsye këto 10 ditë janë tepër të rëndësishme në jetën e muslimanëve. Për këtë arsye dhe muslimanët në përgjithësi i kushtojnë shumë rëndësi këtyre 10 ditëve, mundohen të përkushtohen në këto 10 ditë, po edhe ka disa le të themi disa rregulla të veçanta që duan bër apo nuk duan bër në këto 10 ditë që muslimanët mundohen të jenë korrekt. Faktikisht për këto 10 ditë ka folur Zoti në Kur'an në surën El-Fejr kur thotë "Wel-fejri wa layalin ashr", betohem në dritën e agimit dhe betohem në 10 netët. 10 netët, një kuptim e ka 10 netët e Ramazanit, edhe 10 netët nuk kupton 10 ditët e Dhulhijhes, sepse është përmendur nata, nga që nata në gjuhën arabe përmendet ndonjëherë edhe si antonim i ditës, pra e thot ai nat, por ka për qëllim, kjo është pjesë le të themi elokuencës edhe pjesë e alegorisë dhe mënyrë se si arab, domethënë shpreh nganjëherë thon të kundërtën, po faktikisht ka synim diçka tjetër. Por si thon për shembull, për një njeri të smur, në traditën e tyre thon fulanu Selim është noshë mirë, po faktikisht ai nuk është noshë mirë. Pra përmenden domethënë të kundërtën për treguar që ai do të bëhet mirë ose është pa qejf, domethënë. Normalisht edhe në fjalët e profetit alayhis salatu wassalam, transmeton Abdullah ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë nuk ka ditë
që të jenë më të vlefshme te Zoti, çdo vepër, çdo adhurim që bën njeriu këto, se sa 10 ditë i Dhulhijhes. Nuk ka ditë tek Zoti që të vlerësohet siç vlerësohet ky 10 ditë, pra 10 ditë i Dhulhijhes. Madje sabët, thano pejgamberi i Zotit, puna e mirë në këto 10 ditë më e mirë se gjithçka, tha më e mirë se gjithçka. Po mirë ta nëse dikush ka shku, le të themi që themi ne në atë luftën e shenjtë, është më mirë këto 10 ditë punët që bën dhe veprat e mira që bën këto 10 ditë, tha po po, edhe më e mirë sa lufta e shenjtë. Përveç një rasti që një shkon me gjithë pasurinë e tij dhe me jetën e tij dhe nuk kthehet më asgjë. Këtë sa arrin dot, ama çdo gjë tjetër, puna e mirë dhe vepra e mirë në këto 10 ditë është shumë e vlerësuar për ta. Ne kemi mësuar hosh, dëgjojmë se ditët më të rëndësishme, koha më e rëndësishme është koha e Ramazanit. Ndërkohë që ju po thoni se ditët më të vlefshme gjatë gjithë vitit janë këto ditë. Shif, ka ditë edhe net. Ditët më të rëndësishme janë 10 ditësh i Dhulhijhes. Netët më të rëndësishme janë 10 netësh i fundit i Ramazanit. Pra 10 netësh i fundit i Ramazanit ka të bëjë me netët, ndërsa 10 ditësh i Dhulhijhes ka të bëjë me ditët. Kështu që 10 ditësh i Dhulhijhes është më i vlefshëm te Zoti se sa 10 ditësh i fundit i Ramazanit. 10 netësh i fundit i Ramazanit është më i vlefshëm tek Zoti se sa 10 netësh i parë i Dhulhijhes. Pra dallimi mes ditës edhe normalisht që wa rabbuka yakhtaru ma yasha, Allah është ai i cili zgjedh dhe vendos si doj, ai është Zoti i cili këti 10 ditë që i ka dhënë këtë vlerë super të madhe, dhe Zoti është ai i cili këtyre netëve ka dhënë këtë vlerë kaq të madhe dhe nuk i ka bërë ditët e atyre netëve në të njëjtën vlerë dhe nuk i ka bërë netët e këtyre ditëve, pra 10 ditë që nuk i ka bërë me këtë vlerë. Imam Nawawi ose Ibn Hajar Asqalani, domethënë nuk më vjen në mend mirë, sqaron edhe një nga urtësitë se pse këto 10 ditë janë më të vlefshme, sepse thotë në këto 10 ditë njeriu bën të gjitha shtyllat e Islamit. Shahadet, që është telbia ose rënja në shahadet, që një musliman bie zakonisht, namazi normalisht, agjërimi, sepse në këto ditë agjërohet, ditë Arafatit etj. Dhënia e sadakas dhe lëmoshës, sepse është prej veprave të mira, dhe bërja e haxhit. Pra nëse do thonin cilat janë veprat e pëlqyeshme që duhen bërë në këto ditë. Po, kjo vjen pastaj, po duhet të them, do thon imami, thotë, domethënë për këtë arsye thotë sepse është prej ditëve të ralla ku njeriu mund të bëjë gjitha shtyllat e Islamit. Edhe shahadetin që normalisht ta bëj, edhe namazin që normalisht ta bëj, po edhe agjërimin që është e pëlqyer, po edhe sadakaja dhe lëmosha, po edhe haxhi, gjë që nuk ndodh në kohët e tjera. Ndërkohë që edhe në 10 netën e fundit të Ramazanit kemi shahadetin, mund ta thuash, namazin mund ta bësh. Kemi, domethënë, net të bekuara që kërkohet nata e kadrit, mirë po nuk kemi haxhin aty. Ndërsa këtu është edhe haxhi, pra pesë shtyllat e Islamit mund të mblidhen. Normalisht që ka gjëra që janë shumë pëlqyeshme në këto ditë. Disa i përmendëm, po le t'i përmendim një nga një. Për shembull, kujdesi ndaj namazit në këto 10 ditë do të jetë shumë më në vëmendje të besimtarit se në çdo kohë tjetër. Pra, sepse vlera ose ne përfitojmë nga këto ditë në varësi të asaj se çka veprojmë dhe si sillemi atë. Po, ato ditë nuk kanë vlerë sepse janë ditët. Pra, nëse jemi pasiv nuk përfitojmë asgjë. Ato është puna e Ramazanit. Ramazani ka vlerë, po ai që sagjeron s'ka si lloj vlere për të. Edhe puna këtyre 10 ditëve, domethënë, kanë këto ditë kanë një vlerë shumë të madhe tek Zoti i Gjithësisë. Mirë, po vlera e tyre e vërtet vjen atëherë kur njeriu, domethënë, punon në to. Dhe gjëja më e rëndësishme që njeriu duhet ta angazhohet këto ditë është kujdesi ndaj namazit. Kur themi kujdesi ndaj namazit, nuk po themi vetëm ta falin kohë, sepse shpresojmë që kemi dalë nga kjo suaz, kemi dalë nga kjo fazë, pra faza e faljes namazit në kohë. Ideja është falja e rregullt, falja e mirë, falja me përqendrim, falja e suneteve, ardhja herët në xhami, pra ata që i kanë mundësitë, kujdesi si temi me ju përgjigje zanit, me i falë sunetet, me bërë dhikrin mbas namazit, me i falë pastaj sunetet. Po do të kemi një kujdes të shtuar këto ditë në raport me namazin. Shtuar. Për gjërave që është e pëlqyeshme, normalisht pejgamberi alayhis salam tha el amelu salih, vepra e mirë në këto ditë. Kështu që vepra e mirë, çdo gjë që quhet në Islam vepra e mirë është vepra e mirë. Po që le të themi e specifikojmë, ta kalojmë nga e përgjithshme në më të specifikuar, personalizuar, për shembull agjërimi. Agjërimi i këtyre ditëve në përgjithësi. Për këtë arsye tregohet se nënat e besimtarëve, pra bashkëshortet e profetit alayhis salam, në këto ditë agjëronin dhe i kushtonin shumë rëndësi agjërimit. Nuk po them agjërimi ditës Arafatit, sa është çështje tjetër, po edhe agjërimi i këtyre ditëve është i pëlqyer dhe është
i mirë. Pra 9 ditë agjërim janë të pëlqyera dhe shumë të vlefshme. Kemi përmendjen e Zotit. Të thuash ti po përmendja e Zotit? Jo, në këto 10 ditë ka vlerë veçantë, sepse Zoti thotë në Kur'an: "Udhkurullaha fi ayami ma'dudat." Përmendjen e Allahut në ditët e kufizuara. Pra, shif tani, ditë të kufizuar. Çfarë ka thënë Zoti për Ramazanin? Ayami ma'dudat. Ditë të numëruara, pra të kufizuara. Pra Zoti i Madh e ka quajtur Ramazanin ditë të numëruara, Zoti i Madh i ka quajtur 10 ditëshin e dhëligjes ditë të numëruara. Pra, mirë po, në Ramazan nuk tha përmendjen e Zotit, sepse Ramazani e ka me vetë atë goditjen e energjisë pozitive, njeriu mundohet, këtu tha, udhkurullaha fi ayami ma'dudat, përmendeni Allahun në ditët e numëruara ose në ditët e përcaktuara. Pra vetë Zoti jep sinjal. Për këtë arsye, transmetuar nga shokët e profetit Alisabsam, se kur hynin këto 10 ditë, pra ata me të madh e ngrinin zërin në përtregje, e ngrinin zërin kudo, duke bërë tekbir, sidomos, a është që quhet tekbiri special, që është Allahu Akbar, Allahu, vazhdimisht dhe më thënë përmendin Zotin, në këtë formë, pa edhe Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah, pra diçka që dhe më thënë e bënd të venin gumzhon dhe nga përmendja e Allahu, pra si diçka më specifike. Unë përshëm mund shtoj për veprave të mija në këtë dhjetë ditë, që është kujdesin dhe i të afërmve tanë, sidomos ndaj prindërve, kontakti me farefisin, me gjakun, sepse është prej veprave më të mira që e afron njeriu me Zotin, edhe llogaritë e tij nëse kjo do të bëhet në 10 ditëshin e dhëligjes, çfarë vlerë të madhe merr tek Zoti i gjithësisë. Po, nëse njeriu ka mundësi për shembull që në ditën e zekatit ta lejë në këtë 10 ditësh, do të ishte shumë mirë. Ditën e zekatit vjetor, pra, le të themi nëse zekati vjetor është ca ditë më mbrapa, le ta bjerë në këtë 10 ditësh, që shkrim tek fjala Ibn Hajarit që thoshte 5 shtyllat e islamit mund të bëhen në këtë 10 ditë. Ose sadakaja, pra të japi sadaka, nëse sadakaja në islam është kaq e vlerësuar, ka kaq shumë vlerë tek Zoti i gjithësisë, merre në mend që njeriu të japi sadaka në këtë 10 ditë se çfarë vlere ka tek Zoti, sepse është muaj i shenjtë, pra muaj i shenjtë, pra nuk është as pak si muajt e tjerë, po janë edhe 10 ditë shumë të veçanta të Zotit, që Zoti ka përmendur 2 herë në Kur'an, pra i ka përmendur duke u betuar në këto 10 ditë dhe i ka përmendur, si më thënë, me vete, pra duke na sugjeruar në thonjë sa Zotin neve që ta përmendim Zotin në këto ditë. Pra dhe sadakaja është e pëlqyeshme në këto ditë, ashtu siç domethënë mund të përmendim në këto ditë domethënë që preferohet leximi i Kur'anit, sepse janë ditët më të mira të Zotit, profeti tha, vepra e mirë në këto ditë është më e vlerësuar se vepra e mirë që mund të bëhet në çdo kohë tjetër. Pra leximi i Kur'anit gjithashtu është i preferuar në këto ditë, kujdesja dhe ruajtja minimalisht nga harame dhe gjunahet e mëdha. Sepse kemi dy përgjëra, kemi muajin e shenjt, por kemi edhe ditë të veçanta dhe të zgjedhura të Zotit. Pra, si më thënë, e keqja dhe mëkati ka dy të këqija brenda. E para se merr rëndesë të madhe se jeni muaj të shenjt, po merr dhe një rëndesë të dytë sepse jeni në një 10 ditësh që njeriu do të jetë shumë i kujdesshëm dhe shumë i vëmendshëm. Ndërkohë kemi mësuar të dëgjojmë po dhe të pyesim kur janë ato ditët kur pranohet lutja, kur janë ato momente kur pranohet lutja, pa kur kërkojmë prej Zotit. Në këto 10 ditë a ka ndonjë transmetim se duaja është e pëlqyer ose pranohet dhe nuk kthehet mbrapsht pasi është raporti me duan? Përderisa jemi në ditët më të mira të Zotit, në momentin që njëri bën një adhurim për Zotin, i përkushtohet Zotit ose me agjërim ose me sadaka ose me lexim Kurani ose me përmendje të Zotit, normalisht që preferohet që në situata të tilla njeriu në thonjza ta përdori punën e mirë ose veprën e mirë për të bërë dua dhe për të bërë lutje. Kjo pozitë e mirë shpirtërore, nëse po themi kështu, është momenti i rëndësishëm që të kërkoj dhe për të lutur. Ndërkohë çfarë nuk duhet të bërë këto ditë, sepse ndoshta ka dhe gjëra që duhet të kemi parasysh se ndoshta janë transmetuar si vepra që pëlqejnë këto ditë, por se ndoshta nuk kanë bazë profetike. Tani domethënë njeriu në këto ditë ose është haxhi, pra ai që do të bëjë haxhin, do normalisht ka dispozita të veçanta dhe nuk është momenti këtu për të ndalur sepse është diçka tjetër komplet. Jo haxhi, pra që është edhe tema jonë, domethënë, në rastin e jo haxhiut në këto 10 ditë besimtarit i cili do të bëj kurban ose do të bëhet kurban për të. Pra un do të bëj kurban, por nuk do ta therr vet. Do ta therr për mua dikush tjetër. Atëherë un jam porositësi. Pra ose bërësi i kurbanit për veten e tij dhe familjen e tij, ose porositësi i kurbanit ose autorizuesi i
kurbanit për të tjerët, në këto 10 ditë, domethënë nuk duhet që të pres ose shkurtoj flokët apo qimet në trupin e tij dhe nuk i lejohet të shkurtoj thojt. Kan thënë për thojt ka vetëm një përjashtim, nëse ka arritur 40 ditë, që është minimumi i asaj që një besimtar musliman nuk i lejohet të kalojë 40 ditë pa. Sepse hyn në haram pas, hyn në haram në shkelje fetare pas. Po, për këtë arsye në këtë rast ka tolerant. Mirë po, nëse ndodh për shkak që një besimtar ka bërë ruarje apo prerje flokësh apo ka prerë thot në këto 10 ditë, a vlen kurbani i tij? Absolutisht që kurbani i tij vlen. Nuk ka të bëj, edhe kjo është shumë e rëndësishme për të sqaruar. Nuk ka të bëj kjo me saktësinë e kurbanit. Thjesht personi ka bërë një shkelje. Kurbani është i sakt, kurbani vlen. Se dikush ka bindin që unë nëse i prestoj apo qethem në këto 10 ditë, s'vlen kurbani, jo, nuk është e vërtetë. Kurbani vlen, kurbani është i sakt, thjesht i ke bërë një shkelje. Është si puna sa që profeti Alayhis salam tha, kur të falet ndonjëri për jush, le të vendosë një sutre mes tij dhe njerëzve që kur kalojnë, do të thonë ti si tip pengese. Nëse dikush falet pas sutre, namazi është i sakt. Mirpo ai është i ngarkuar me mëkat për shkak të shkeljes. Edhe kjo gjë, domethënë, njeriu ka bërë shkelje, por kjo nuk do të thotë që kjo ndikon në saktësinë e kurbanit apo në vlerën e kurbanit. Kjo ka të bëjë me shkeljen e tij, por nuk ka të bëjë me saktësinë e kurbanit. Atëherë këto dy gjëra, domethënë, janë të ndaluara për besimtarin i cili është jo haxhi dhe i cili do të bëjë kurban ose është porositës ose autorizues i kurbanit. Ndërsa për njerëzit e tjerë absolutisht çdo gjë është okay, domethënë si gjitha ditë e tjera për sa i përket halalit dhe haramit, për sa i përket veprimeve në trupin e tij, nuk ka asnjë problem. Ndërkohë janë të shumtë, siç thatë ju, hoxh njerëzit cilët besimtarë, cilët do të dëshironin që të ishin pjesë e haxhit këtë vit dhe madje çdo vit. Po ndërkohë numri haxhive është numër i përzgjedhur dhe nuk mund të shkojnë të gjithë. Dhe një pjesë kanë zgjedhur një lloj, po themi, një lloj kompensimi i mungesës së haxhit që pas faleve së sabahut të rinë zgjuar dhe të përmendin Zotin deri në lindjen e diellit. A është kjo një vepër, po themi, që e mirë, a është një vepër që ja sugjeroni, ose çfarë mund të bëjnë ata cilët nuk janë pjesë e haxhit, si mund ta kompensojnë, po themi? Është plotësisht e drejtë, domethënë janë disa vepra në Islam që profeti Alayhis salam ka thënë kush e bën këtë, Zoti i jep shpërblimin sikur të ketë bërë haxhin. Dhe një nga këto për shkak është vajtja në xhami me niyetin e farzit. Jo me njëtën se të falë sunetet, po jo, me njëtën e farzit. Profeta Risatu sa më thotë, ku shkon në gjami me njëtën se do të falë i farzin, Zoti i jep shpërblimin e haxhit, dhe hadith është i sakt. Hadithi tjetër që ju aluduat, kur thotë, nëse një besimtar ose besimtare, besimtari mashkull, falë namazin e sabahut me xhamat dhe rrin aty pa luajtur prej vendit derisa të lindë dielli dhe mbas të lindë dielli pret prap derisa të falë dy rekatshin, thotë Zoti ia jep shpërblimin e haxhit të plot, të plot, të plot. Edhe kjo është e sakt, pra, siç ndodhen në hadithin ku disa të varfër vajten tek profeti Alayhis salam dhe i thanë pejgamberit Zotit, të pasurit po na e kalojnë sevapët dhe në shpërblime, po ecin shumë para nesh, se i bëjnë gjitha veprat tona po japin nga pasuria e tyre. Tha profeti Alayhis salam, Zoti ju ka bërë juve të mundur që t'i garoni të pasurit, pra të konkuroni me ta, të përmendni Zotin, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Etjë madje edhe kafshatën që ndonjëri prej jush e vendos në gojën e bashkëshortes të tij, Zoti për të i shpërblim, madje edhe kur ndonjëri prej jush shkon me bashkëshortin tim shtrat, Zoti për të. Ka një transmetim që të pasurit e Medinës e morën vesh këtë fjalë që u thon profeti Alayhis salam të varfërve. Profeti Alayhis salam u tha edhe për t'ju dhënë forcë dhe për t'ju ndezur dritën e optimizmit, për t'i inkurajuar. Dhe filluan dhe ata përmendin Zotin shumë. Pra përveç sadakas filluan që të bënin dhe këtë dhikë. Të vepra të mira. Edhe erdhën prap të varfrit, o pejgamberi Zot, po ata e morën vesh hadithin që ti na ke thënë neve pra fjalën, edhe po bëjnë dhe ata, po tha pejgamberi se më thënë, kjo është një mirësi e Zotit ta, që Zot e jep kujt të dojë. Edhe puna e haxhit, domethënë. Zoti, nëse ne jemi sinqert, do të na japësh shpërblimin e haxhit edhe nëse nuk shkojmë haxh. Profeti Alayhis salam tha, ai një që kërkon prej Zotit gratë në shahidit me sinqeritet dhe duke qenë i vërtet në atë që kërkon Zotit, Zotit do të japi gratë në shahidit edhe nëse vdes në shtratin e shtëpisë tij. Një që është i sinqert në kërkesën e tij për të qenë haxhi, ja bën yzmetin me të gjitha sebepet e mundura, Zoti i madh ose ka për t'ia mundësuar, e nëse nuk ja mundëson, Zotit do të japi shpërblimin sikur e ka bërë. Unë di raste ekstreme, duke qenë se kemi qenë shumë herë shoqëruar haxhish.
Do njerëz që s'ta merrte mendja kurrë se njëri mund të shkonte në haxh, Zoti i Madh me këmbullin e tij, me sinqeritetin e tij ja ka mundësuar. Di raste ekstreme, ekstreme që thua jo vetëm që ja ka mundësuar, po ja ka mundësuar Zoti të jetë prej miqve të mbretit. Pa edhe lek nga xhepi i tij nuk ka paguar. Siç ka ndodhur një herë një vit, për shembull, në një nga vitet përfaqësues të ambasadës diçka e tillë, vendosen që të përzgjedhin vetë haxhin. Çfarë kanë bërë? Kanë shkuar nëpër xhamiat e rrethinave të Tiranës, vetë. Kë kanë gjetë për namaz sabahu, u kanë marrë emrat dhe pasaportat. Që është njëri jo asë mendon, di njërës, e kam përmend, do shtë dhe e tjetër, me shqitje qesësh, me leket e qesëve kanë siguruar leket e haxhit. Ditë të tjerë që me lek pensioni, kanë arrit që me pensionin të paguajnë në haxhit. Ditë të tjerë që me shqitje vezësh, fshatar, nuk flasë nga këta që punën me shqitje dhe vezësh, për në, jo fshatar, me shqitje dhe vezëve, kam bledh leket e vezëve dhe me ato ka shkuar në haxhit. Pra Zoti i Madh e ka lehtësuar. Ka njërës përmë që kanë arrit bën gjysmën, ka ra muhabeti në një mezhlis diku, në një ullje, në një takim, thotë unë kam bërë, ka thënë dikush ta marrën për si për gjysmën tjetër. Pra, Zoti i Madh e shpërblen njeriu si mas njetit. Por, ashtu si shka dhe shumë të tjerë cilët kanë mundësi dhe... Këtë dhe shatë temë, po ka njërës tjerë cilët nuk e di se qëfar i pengon. Në mësën, i kanë mundësi, i kanë kushtet, ta maja, ose lakmija, jo po ta mbyllë dhe këte, jo po ta mbyllë dhe këte, dhe vjen një moment që ata ndrojnë jetë pa e bërë haxhin. Ky nuk është e arsyetuar të këtë i gjësis, sepse ky duhet linte punët e tjera për haxhin. Ndërkohë që ky tjetër po mundohet të bëj të pamundurën për të arritur haxhin. Pra, kësa i thonë, dhe më thonë, i sukseshëm është ai që e do Zoti fort dhe i sukseshëm është ai që Zoti më dhe frymëzon për të arritur suksesin. Sepse suksesi nuk mund të jetë atribut njerëzor, suksesi është prej Zotit. O ma të ufiqi, illa billa, suksesi im edhe mbarësia ime njetë është vetëm prej Allahut. Kështu që ka njerëz që edhe pse ndoshta nuk kanë shumë, Zoti u mundëson shumë dhe ka të tjerë që Zoti ju ka dhënë shumë, po Zoti ju mundëson pak dhe ka të tjerë cilët vazhdimisht, domethënë, mundohen mes kësaj dhe kësaj. Hoç, bëjmë një shkurtë shumë të shkurtër dhe rikthehemi bisedës tonë. Të rrëmish, shihemi pas pak. Rikthehemi miq sërish në studio në këtë pjesë të dytë të fokusohemi tek Arafati, dita e rëndësishme ku haxhit hoç të bëhen të gjithë, ndoshta ju keni thënë që është kulmi i haxhit. Po ndërkohë çfarë raporti dhe çfarë duhet të bëjnë ata cilët nuk janë haxhi, cilët mundohen që në këto 10 ditë po themi të adhurojnë Zotin sa më tepër, mirë por nuk janë pjesë e tokës së Arafatit. Është e bukur, është si puna asaj që thamë në 10 netët me 10 ditët dhe këtu Zoti ka bërë një kompensim shumë interesant. Haxhiut në haxh nuk i lejohet ta gjërojë ditën e Arafatit, sepse është i angazhuar me dhikr, me përmendje të Zotit, me dua dhe duhet të jetë potent i fuqishëm. Jo haxhiut, Zoti ja ka kompensuar mosvajtjen në Arafat me agjërimin e ditës Arafatit. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, ai njeri që agjeron ditën e Arafatit, Zoti do t'i fali gjunahet e dy viteve, vitit shkuar dhe vitit ardhshëm. Tani, vitit shkuar e kuptojnë, si janë falja gjunahet e vitit ardhshëm, po, Zoti i Madh është i plotfuqishëm, që qa do të bësh edhe i vit, Zoti t'i fali. Pra, besimtar që agjeron ditën e Arafatit me besim të madh të Zoti, dhe duke shpresuar shpërblimin e ti, Zoti i Madh, dhe më thënë, ja mundëson që të falet para prakisht, një vit për para t'i falen gjunahat. Kjo është mirësi e Zotit, Zotit e epë kujtë të dojnë. Dhe më thënë, kjo të regonë vlerën e madhën që ka, pra nëse haxhiu t'i falen gjitha gjunahat, këti që nuk është haxhi, Zotit e epë mundësin që t'i falen një vit para, një vit brapa. Po mirë, një njëri t'i s'ka mundësi fare të shkojnë haxhë. Nuk ka mundësi të shkojnë haxhë, fare. Dhe gjithë jetën e ti ka agjuruar ditë në Arafatit. Gjithë tjetër interesante, nëse unë më janë falë gjunahet e vitit kaluar dhe agjëroj prapë ditë në Arafatit që vjen, dhe më thonë, unë bët një falje mbi faljen. Dhe më thonë, logaritë e ti, dhe më thonë, vlerën e madhe dhe mirësin që Zoti i Madh i ka dhenë pikrisht kësaj ditë, ditës Arafatit. Për këta arsyrën për gjithësi, muslimanë, po
ne pahasim edhe jo muslimanët cilët e agjërin këtë ditë Arafatit si puna e natës kadrit, që agjërin gjithë atë ditë që është para natës kadrit, edhe në ditë në Arafatit i gjejmë edhe të tjerë që agjërin. Normalisht që si adhurim pranohet për muslimanëve, ndërsa për të tjerëve, si shia adhurimi, është gjë e mirë, dhe më thonë, edhe inshallah ka hajrën të, ka mirësin të. Pra dita Arafat është ditë e madhe, si për haxhit, po edhe për jo haxhit, sepse për profeti, si që thash pra, ka një hadith transmetim të sakt, që falën gjunahet e dy viteve, po jo vetëm kaq, vetë profeti Al-Islam e këshilon të agjërimin e kësaj dite, dhe porosiste të tjera që kjo ditë të agjërojë dhe ka qenë absolutisht tradit, madje në haxhin e lamtë mirës, nga që ka qenë tradit e profeti Al-Islam, agjërimi këtyre ditëve dhe sidomos ditës së Arafatit e padiskutueshme, ditën që pejgamberi sa ka qenë haxh dhe ka qenë dita Arafati, njerëzit po thoshin agjëron, nuk agjëron, agjëron, nuk agjëron. Dhe profeti Alayhis salam u ngjit mbi devën e tij, mori, si më thon, ujë dhe e piu mbi devë që njerëzit ta shihnin dhe të transmetonin se profeti ditën e Arafatit nuk ka agjëruar dhe nuk është e pëlqyeshme për haxhin që të agjëroj ditën e Arafatit, ndërsa jo haxhiu normalisht është një ditë që nëse besimtari e kalon mirë si ditë pra me adhurim, me kujdes, me ato pikat që ne përmendëm më herët, normalisht ka vlerë të madhe tek Zoti dhe kur vi koha e iftarit, që është koha e çeljes, normalisht që duaja e një agjëruesi, sidomos i një agjëruesi që ka agjëruar ditën e Arafatit, ka një vlerë shumë shumë të madhe tek Zoti i gjithësisë, pra është diçka që mund shfrytëzohet shumë mirë siç shfrytëzon, nuk po them me të njëjtat me të njëjtat raporte, po them që siç shfrytëzon pra haxhiu ditën e Arafatit për të bërë dua që Zoti pranon më shumë lutjet e tjera e tjera, edhe jo haxhiu mund të shfrytëzoj iftarin e ditës Arafatit si një ditë agjërimi, si një ditë, si një moment lutjesh dhe duash, përgjërimi, përkushtimi ndaj Zotit gjithësisë, pendimi e kështu me radhë. Pra nuk po them se do të arrij çfarë arrin një haxhi, po që ka shumë shanse sepse profeti Ali Sallam kur tha lutja e agjëruesit kur e çel iftarin, e tha domethënë të përgjithshme, nuk tha vetëm për ditët e Ramazanit, po e tha në tërësi ose në përgjithësi. Kështu që është një ditë e madhe që besimtari duhet të kushtojë rëndësi. Ndërsa si ditë është quajtur me këtë emër, ndoshta na duhet edhe kjo, domethënë, është quajtur dita Arafati se vendi ku rrin haxhit, atë ditë quhet Pallaja e Arafatit. Për këtë arsye edhe ka marrë emrin dita Arafatit. Pse është quajtur me këtë emër Pallaja e Arafatit? Fjala Arafat do të thotë prezantim. Thuhet se Ibn Abbas tregon se Zoti i gjithësisë ajeti kuranor ku thot Zoti ju paraqit bijve të Ademit, pikërisht prezantimi i parë që është bërë mes njerëzimit mbar dhe Zotit gjithësisë ka qenë pikërisht në pllajën e Arafatit, kështu e tregon Abdullah ibn Abbasi. Prej arsyeve thonë që është quajtur me këtë ditë se Ademi dhe Havaja kur kanë zbritur në tokë, kanë zbritur në vende të ndryshme si një formë, le të themi, edukimi dhe ndëshkimi nga Zoti i gjithësisë dhe kanë ecur, më thoi za le themi kështu puturu, nuk kanë ditë derisa janë takuar për herë të parë në Arafat. Pra janë prezantuar në Arafat, për këtë arsye quhet vendi i prezantimit. Kanë thënë ka dhe një kuptim tjetër që mund pëlqen shumë faktikisht, që është dita e prezantimit njeriu me paudhësitë dhe pa ndërgjeshmërinë e tij në raportet me Zotin dhe e prezantimit të tij me faljen e Zotit, domethënë që Zoti s'do t'ia di për çfarë gjunash bën njeriu, mëkatësh bën njeriu, më thon që ti drejtohesh me pendim dhe Zoti në këtë ditë i fal gjitha. Pra dita e prezantimit me faljen dhe mëshirën e pafundme të Zotit dhe kjo nuk vlen vetëm për haxhit, por kjo vlen për të gjithë tjerë, për këtë arsye pëlqehet, preferohet agjërimi kësaj dite normalisht për ata që kanë mundësi, sepse ata që kanë mundësi ne po themi a Ramazanin mos ta bëjnë e jo më ditën e Arafat. Pra ngjeret një agjërim vullnetar gjithsesi. Agjërim vullnetar më shumë se vullnetar sunet. Sunet. Pra ka dallim mes agjërimit vullnetar që është i lirë dhe agjërimit sunet pa që është i preferuar dhe sunet i preferuar. Po. Ndërkohë haxhit gjatë ditës së Arafatit kanë një dua apo një dhikër të veçantë që e thon. A mund ta thotë dhe personi i cili nuk është pjesë e haxhit ose ka një lidhje me këtë? Absolutisht që po. Duaja më e mirë është duaja që kanë bërë unë dhe profetët përpara meje. Fjala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa al-hamdu ala kulli shay'in qadir. Këtë nuk është vetëm haxhiu që ta thotë, po edhe të tjerët. Normalisht që pra haxhiu ka një vlerë më të veçantë, po përderisa mund të bëhet si dhikër. Ky është një dhikër që bëhet çdo mëngjes dhe çdo darkë tek besimtari, pra nuk është
Por në këtë ditë ka vlerë veçantë, pra mund ta bëjnë edhe jo haxhit, absolutisht është e preferuar edhe për jo haxhit, sepse ai nuk tha në haxh, lutja më e mirë, duaja më e mirë është duaja e Arafatit dhe lutja më e mirë dhe duaja më e mirë që kanë bërë ndër profetët përpara meje është që një thot la ilaha illallah wa la sharika la lahul mulku wa lahu kullu shay'in qadir. Atë është interesant fakti se në këtë dhikr s'ka dua faktikisht. Pra ti, po ta përkthesh në gjuhën shqipe, la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Nuk ka zot tjetër që meriton të jetë zot apo të quhet zot apo të adhurohet si zot përveç Allahut. Ai është një dhe i vetëm. Lahul mulku lahul hamd. Ati i takon pushteti, sundimi dhe lavdët dhe falënderimet. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai për gjithçka, Allahu pra për gjithçka është i plot fuqishëm dhe i gjithpushtetshëm. Ktu vetëm dua nuk ka. Ktu vetëm nuk ka lutje, ktu ka madhërim. Ka lutje. Mirë po kanë thënë, kjo është, le të themi, formula më e lartë e njësimit të Zotit. E duke qenë si njëri angazhohet me këtë formulë të dhikrit, pra të përmendjes Zotit dhe njësimit të Zotit, kjo i mjafton edhe pos bërës një lloj duaje tjetër. Pra aq vlerë të madhe ka ky si dhikr, saqë s'ke nevojë të bësh më asnjë dua. Zoti do t'i plotësoj pa i thënë. Pra aq vlerë të madhe ka ky lloj dhikri, kështu që vlen këtu desha të dal. Vlen edhe për jo haxhit, nuk është vetëm për haxhit, domethënë apo për njerëzit që qëndrojnë në Arafat. Orç, Zoti shpëlbeft, unë falenderoj për kohën dhe argumentet që na solli. Faleminderit ju, Zoti shpëlbeft. Dërmi që këtu e mbyllim dhe takimin e sotëm, folëm për 10 ditët e Dhulhijhes, rëndësinë që kanë këto ditë dhe veprat e veçanta që pëlqejet të bëhen në këto ditë. Kështu që le të mobilizohemi dhe le të bëjmë një program, ndoshta për të qenë sa më efektiv dhe sa më produktiv në këto ditë. Zoti shpëlbeft që na ndoqët, miru takofsh.